dhe mirë se erdhët, të nderuara zonja dhe zotrinj. Një ftuari i sotëm është përfaqësuesi i një shteti të cilin Shqipëria e ka partner strategjik dhe gjithmonë është ndodhur pranë momente të vështira apo dhe të mira, me këshilla apo dhe sugjerime që sa më herë i dëgjojmë, aq më mirë ka qenë për Shqipërinë. Ja i ftuarin tonë. Aleksandër Arvizu, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, i propozuar nga presidenti Barack Obama mbërriti në Tiranë më 10 nëntor të 2010-s. Është një nga diplomatët e angazhuar në çështjet që shqetësojnë shoqërinë dhe politikën shqiptare. Për plagën e korrupsionit në drejtësi sugjerojnë që gjyqtarët e korruptuar të shkojnë në burg. Reagimi më i fundit dhe ndoshta më i drejtë për drejti gjatë këtyre muajve ishte për shfaqjen e portretit e Enver Hoxhës në 70 vjetorin e çlirimit të Tiranës. E konsideron fyerje për shoqërinë dhe njëllosje të ceremonisë. Aleksandër Arvizu, faleminderit që jenë tonight. Thank you. It's always nice to be back. Është përmirësuar ndo pak shqipja? Has your been an A little bit. It should after 4 years. pas 4 vitesh? Ndonjë fjalë për të nisur intervistën? Një urim? I'll have to think of maybe towards the end Ndoshta after I get drejt warmed up. fundit, Dakor. sapo të nxjerrë pak. Do ta nisja në fakt me komentin e fundit që u tha dhe gjatë prezantimit tuaj, me reagimin e ambasadës amerikane për fotografinë e Enver Hoxhës pas shpinës së kryeministrit dhe kryetarit të parlamentit Meta në 17 nëntor, ditën e çlirimit të 7 vjetorit të çlirimit të kryeqytetit të Tiranës. Ju i quajtët një poshtërim për shoqërinë shqiptare. Çfarë ju nxiti ta bëni këtë reagim? I thought Mendova që it was important to ishte be very rëndësishme clear që të ishim shumë how të the United qartë se States si Shtetet e Bashkuara perceive that issue. e shohin këtë çështje, e perceptojnë këtë çështje. You know, there have been other Sepse liberation ka pasur ceremonies in edhe other parts of the ceremoni të country. tjera për And a few people çlirimin asked me, why të did you çlirimit speak në out pjesën ndryshme të vendit dhe this njerëzit time? gjithmonë më pyesin po pse folët këtë herë? You know, just by way of Dhe brief thjesht background, për të dhënë pak often have the sfondin. TV on in my Shpesh office, në a zyrën bad time habit from mbaj Washington. një televizor të ndezur And, dhe është një zakon, I një noticed ves që the unë e kam ceremony, trashëguar nga Washingtoni dhe në fakt po taking ndiqja place on TV. ceremoninë e cila po And, zhvillohej I saw dhe po the shija në whole televizion dhe cabinet pash there, gjithë Prime Minister and the cabinet, kabinetin e Speaker of the ministrave, Parliament, kryeministrin, children singing. gjithashtu pash saw edhe kryetarin e these- kuvendit dhe fëmijët që the Enver këndonin dhe Hoxha gjithashtu guys in the pash ta background. personat e Enver Hoxhës And I just që ndodheshin në shook sfond my head. brapa dhe thjesht thought tunda to kokën myself, dhe you know, this is a thash me government vete që that kjo has është një worked so qeveri e cila hard ka punuar kaq and done a fort really good job dhe ka bërë me overall vërtet një punë shumë të at mirë projecting për sa i përket a projektimit pro-European, të pro-Euro-Atlantic një image, imazhi maintain pro-europian, candidate status. pro-euroatlantik, achieve për the successful statusin visit of the kandidatësh And në then there are BE these dhe guys gjithashtu in the back. arriti që të ishte vizita e And papës. so Dhe tani I kja ku kemi këta persona mentioned to në some of my sfond. staff, I wanna Dhe say thjesht i përmenda something stafit tim about që dua të them diçka And lidhur so me I asked këtë, them. kështu që i pyeta ata. And so the words were mine. Dhe fjalët në fakt And ishin të one of the mijat. people on the Dhe staff njëri prej said, personave nga stafi im më tha, that last line kjo where fjala e it's an fundit insult ku to thuaj një Albanians, fyerje it's a për little bit shqiptarët është strong. pak e Maybe you should fort. take that out. Ndoshta duhet ta And I fshishte. said, Dhe unë ju përgjigja. I want it to be strong. Unë dua që I të jetë want fort. people Dua që to know that, njerëzit ta you know, this is a dinë serious që statement. kjo So është let's një get it out. deklaratë Shpejt, serioze, shpejt. kështu që See, I came thash, up with a word. ja kur dola me fjalën I shpejt just shpejt felt like thash, it duhet was ta nxjerrim important këtë for the United deklaratë. States to Thash që take është e a rëndësishme clear për Shtetet e position Bashkuara që të mbajnë një pozicion të qartë për diçka të tillë. Dhe si ishin komentet, si u prit reagimi juaj? Pretty much what I expected. Në fakt ndodhi sikurse e prita. Generally favorable. I think people appreciated Njerëzit a certain clarity. I një think farë the qartësie. United States, Mendoj që Shtetet e because of the Bashkuara për shkak të favorable impression that we have here, përshtypjes së in general, favorshme që ne kemi këtu you know, në is in a përgjithësi, position to është në say një something pozicion like që that, mund të thotë and diçka të people tillë. take Dhe note of njerëzit it. mbajnë shnim, e vërin këtë. I know some people have Gjithashtu di që "Do you disa think, persona kanë thënë që ju mendoni Enver Hoxha is që being Enver Hoxha rehabilitated?" po rehabilitohet. And my answer Dhe to that përgjigjja is, ime I ndaj certainly kësaj hope është, not. unë shpresoj vërtet që I jo. don't think that's Nuk mendoj që case ky at është all. rasti, as pak. And in that sense, I Dhe agree në very këtë much with what the Prime këndvështrim Minister bie has shumë said dakord me on a ato që couple of kryeministri ka occasions, thënë në disa raste, which që is, është he's dead, he's ai gone, ka he's not vdekur, ai coming ka back. përfunduar, nuk do të And in rikthehet that më. sense, the Dhe Prime në Minister is këtë absolutely right. pikpamje And kryeministri ka Albania has absolutisht come too të far. drejtë dhe Shqipëria ka So, bërë I shumë don't- përparim. That's not the Por e thing di that që kjo nuk concerns është ajo me. gjë që më shqetëson The mua. thing that concerns Ajo që me më shqetëson is mua është
që është e rëndësishme që të kemi një kuptim shumë të qartë e historisë, një perspektivë të qartë në mënyrë që të ecet përpara. Dhe kjo nuk është diçka që janë disa plejë që kanë që ishte pra një plak i cili ishte një figurë interesante, por ky ka qenë një monster i vërtet që të ka sjell vuajtje të parrëfyeshme për miliona shqiptar. Po, është e rëndësishme ta kuptojmë rolin e tij historik në Shqipëri, por nuk ka asgjë për ta glorifikuar, për ta nderuar. Dhe fatkeqësisht shumë prej sfidave dhe çështjeve që ne shikojmë në Shqipëri janë trashëgimia e Enver Hoxhës dhe në Shqipëri kjo njihet si enverizmi. Dhe ne shikojmë të në të majtën, por gjithashtu edhe në të djatën, disa nga të djatët mund të pëlqejë të dëgjojnë të po shikojmë karakteristikat e enverizmit madje edhe brenda të djatës. Dhe duket sikur të shkon shoqërinë 25 vite pas rënies së statujës, së monumentit. Megjithatë, edhe këto 2 dekada më pas nga rënia e komunizmit, elita politike shqiptare nuk ka marrë asnjë iniciativë që ta shpallë të paligjshëm apo që ta dënojë dhe ta ndalojë ndoshta edhe përdorimin e këtyre portreteve të Enver Hoxhës. A mendoni se kjo është bërë në mënyrë qëllimshme, që nuk është marrë një masë e tillë dhe a duhet bërë ende përderisa ai rivjen shpeshherë në vëmendje të opinionit publik, po pse jo dhe disa parti politike flirtojnë me figurën e tij? It's very difficult to ascertain what që të mund të vlerësosh different people's motivations. Se cilat janë motivimet e njerëzve të ndryshëm. Unë thjesht nuk e di. Por sigurisht unë kam dhe Shtetet e Bashkuara kanë besim te kjo qeveri, te qeveria e mëparshme që nuk ka marrëdhënie as pak me Hoxhën dhe me trashëgiminë e tmerrshme që ai përfaqëson. Por, disa prej këtyre pleqve vazhdojnë shfaqen, por nuk është thjesht persona që janë 80 vjeçar ose 90 vjeçar që janë një shqetësim, por janë këta të rinjt, këta më të rinjt. Dhe ndë më kujtohet imazhi i atyre fëmijëve të vegjël me grushtin. Dhe kjo vërtet është një fyerje, me të vërtetë është e tillë. Mendon që shoqëria shqiptare është gati për të nisur një proces të dekomunistizimit që është kërkuar nga disa zëra, nga disa aktorë politik? E dini që çdo shoqëri duhet të merret me të shkuarën e saj të vështirë në mënyra të ndryshme, qoftë nëse është Afrika e Jugut me apartheidin, ose Kambodgja me Khmer Rouge-t, ose Rusia, Kina, Shqipëria, çdo vend duhet të vendosë për shtegun i cili më mirë i shërben popullit, institucioneve të tij. Dhe Shqipëria është një demokraci, e di që është folur shumë për ligjin e lustracionit në të shkuarën, por vërtet i përket njerëzve, i përket gjithashtu personave të votuar, të zgjedhur qeverisë, dhe ata janë persona që duhet vendosin se çfarë do të bëjnë. Ambasadori Arvizu, për të ndruar pak temë, do të flasim për një tjetër reagim të fundit tuaj, por dhe të Departamentit Shtetit për vizitën e kryeministrit Rama në Serbi dhe takimin me homologun e tij Vučić. Pavarësisht qëndrimeve të brendshme në Tiranë, reagimi juaj ishte se ishte një takim i rëndësishëm, një vizitë historike. Por ju mendoni vërtet se ka ndryshuar diçka në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Serbisë pas kësaj vizite? Po, mendoj që ka ndodhur. Nuk ka një zëvendësues për kontaktet të drejt për drejta, ball për ball. Sepse ka kohë kur janë të rëndësishëm ndërmjetësit, ka periudha kur mund të zhvillohen konferenca multilaterale ose diskutime në diku, por nuk ka një zëvendësim përsa përket faktit që udhëheqësit e dy vendeve të mund të ulen dhe të bisedojnë mbi çështje të cilat nuk kanë përfunduar. Dhe këtë gjë kanë bërë
68 vite është vërtet një periudhë shumë e gjatë, që dy vende që janë po kaq të rëndësishme për rajonin siç janë Shqipëria dhe Serbia. Për këtë ka qenë një zhvillim shumë pozitiv dhe kurse tha dhe zëdhënësi Departamenti i Shtetit ka hapur një kapitull të ri në marrëdhëniet mes dy vendeve dhe dy popujve dhe është e rëndësishme që të mund të ndërtohet mbi këtë hap të rëndësishëm. Dhe disa prej marrëveshjeve që janë nënshkruar dhe marrëveshjeve të mirëkuptimit që janë nënshkruar në mënyrë që të realizohen disa rezultate reale për kësaj shpresojmë që zoti Vučić mund të vizitojë Shqipërinë në të ardhmen e afërm. Ambasadori Arvizu, pas ndeshjes që besoj e keni parë, keni ndjekur që ndodhi në 14 tetor në stadiumin e Beogradit me ekipin kombëtar, pati dy qëndrime të ndryshme të Brukselit dhe të Washingtonit që nuk kaluan pa u vënë re nga opinioni publik shqiptar, por edhe nga analistë të ndryshëm. Departamenti i Shtetit e dënoi dhunën që u shtrua në stadium, ndërsa Brukseli, zyrtarët e Bashkimit Evropian folën për akte provokimi dhe sjellje profesionale të policisë serbe. Çka në fakt ka shkaktuar irritim edhe në Shqipëri. Si e shpjegoni këtë diferencë kaq të madhe qëndrimi midis Washingtonit dhe Brukselit për një çështje, për disa fakte që u pan nga të gjithë përpara telekamerave dhe objektivave fotograf? Qartazi nuk mund të flas dot për zëdhënësin e BE-s. Unë kam qenë në fakt me pushime në Paris në kohën kur u zhvillua ndeshja. Dhe BlackBerry im ka marrë mesazhe të panumërta dhe emaile, por gjithashtu dhe SMS-ra në mënyrë që të më informonin për atë që po ndodhte. Dhe në të vërtetë ajo gjë që më shqetësoi paksa ishte raportimi i pasakt, madje edhe në media ndërkombëtare, të cilat kanë një reputacion për mënyrën se si ishin zhvilluar gjërat. Qartazi raportuesit do të përqendroheshin mbi incidentin e dronit edhe të banderolës, dhe kjo ishte një çështje, por fakti është që kishte tension, i cili kontribuoi në problemet të cilat precipituan më pas kur hyri droni. Kështu që vërtet e kam ndjerë sikur do të kishte qenë më mirë, sikur të kishte pasur një raportim më të saktë se cila ishte sekuenca rrjedhja e ngjarjes. Por kjo ndodhi, ka qenë e pafat dhe askush nuk doli fitues si rezultat i kësaj. E di që ka shumë diskutime, debate për vendimin e UEFA-s, por gjëja e rëndësishme është që në mes të gjithë kësaj periudhe të tensionuar, që të dy udhëheqësit, zoti Vučić, zoti Rama, kanë rënë dakord së bashku që ta shtynin vizitën. Mendoj që kjo ishte një gjë e mirë, sepse në atë periudhë kishte shumë emocione nëse do të ishte vizituar në atë kohë, por ata nuk e shtyn periudhën kohore në një mënyrë të pacaktuar, dhe kjo ishte diçka pozitive dhe vërtet shpresoj që do të mund të ketë një vizitë kthyese nga kryeministri serb. Unë ndoshta nuk do të jem këtu, por shpresoj që Shqipëria do të ketë një mundësi që të mund të ofroj një vizitë kthimi, dhe jam i sigurt që edhe spektatorët shqiptar edhe tifozët shqiptar kur të të luhet ndeshja në Shqipëri, vërtet do të tregojnë një mikpritje, siç është mikpritja shqiptare. Dhe do të jetë vërtet një ndeshje historike dhe mund të bëhet në një mënyrë dinjitoze. Kjo është vërtet ajo që unë dëshiroj të shikoj që do të ndodhi kur të ndodhi ndeshja e kthimit. Në ato orë që zhvillohej ndeshja në Beograd, të nesërmen kryeqyteti serb u vizitua nga presidenti i Rusisë Vladimir Putin, por atje ndodhi një vizitë edhe senatori i Connecticutit, Murphy, i cili në fakt në përfundim të vizitës nuk e fshehu, le të themi, atë që ai konsideron si një rrezik që ka rajoni i Ballkanit nga influenca ruse, dhe për këtë ka kërkuar rikthim të vëmendjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan. Me rikthim vëmendje besoj nuk kupton prurje të investimeve amerikane dhe për më shumë përfshirje në Ballkan. Pse janë të tërhequr Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rajon?
Mendoj që Shtetet e Bashkuara janë shumë të angazhuara në rajon. Megjithatë, unë besoj që kuptoj saktësisht atë që po thot senator Murphy. Së pari, unë kam pasur fatin që të takoj atë në Tiranë. Jam kthyer në kohën e duhur nga pushimet në mënyrë që të takoj atë për pjesën më të madhe të takimeve që ai zhvilloi në Shqipëri dhe pata mundësi që të flisnim. Gjithashtu i kam takuar në Washington disa herë dhe ai është i jashtëzakonshëm i shkëlqyer dhe mendoj që do të jetë një yll në vitet që do të vinë dhe është me të vërtetë e mrekullueshme që ai është një person që ka interes në këtë pjesë të Europës sepse ai është do të jetë gjithashtu dhe kryetari i nën komisionit në Senat i cili merret për çështjet europiane, është në fakt kryetari në largim, meqense Senati demokratët humbën në Senat. Megjithatë, duke pasur parasysh që është pjesë legislative, ai ka pak fleksibilitet për të qenë pak më i hapur që të shpreh më shumë shqetësimet. Por ajo që ai po thoshte dhe me të cilën unë bie plotësisht dakord është që projekti europian nga Shtetet e Bashkuara, nga Washingtoni, qartazi ne mbështesim struktura si BE-ja, NATO-ja ose BE-ja dhe ne flasim për integrimin. Por, nëse do të mund ta perifrazoja senator Murphy Knight, besoj do të binte dakord me karakterizimin tim që ai po thotë se që puna e diplomacisë veçanërisht në vende delikate sikurse Ballkani nuk mund të jetë diçka e cila mund të dorëzohet Brukselit, pra vendeve anëtare të BE-s. Po, ata janë partnerët tanë dhe ardhmja e vendeve qoftë për Shqipërinë, qoftë për Serbinë, është në BE, është në Europë, dhe nuk do të jenë shteti i 51 apo i 52 i Shtetit e Bashkuara, por nuk ka një zëvendësues për leadershipin amerikan, për angazhimin amerikan. Kjo është vërtet në Afrikë, në Amerikën Latine, në Azi, edhe në Europë edhe këtu. Pra, për këtë arsye nuk duhet ta bëjmë të ishte. Pra, do të ktheheni, do t'jeni më prezent në të ardhmen? Mendoj që jemi prezent. Dhe në vërtet kur shikon zhvillimet në Kosovë në vitet e fundit, kur sheh gjithashtu dialogun Serb-Kosovë dhe gjithashtu përpjekjet në mënyrë që të arrihet një pajtim i brendshëm në Bosnjë dhe asistenca që është ofruar Maqedonisin kur ai jemi për Malin e Zi dhe Kroacia. Dhe shikoni me të vërtet shenjat e gishtrinjve të Amerikës kudo. Përveç se kur bëhet fjalë për investime serioze amerikane, për shembull, që në Ballkan nuk kam ndjeni që të jenë të shumta, apo dhe në Shqipëri më konkretisht. Kjo është e vërtetë dhe gjithashtu dhe për shkak sepse Shtetet e Bashkuara është një fuqi globale, në të vërtet ka një fash të përcaktuar dhe të kufizuar. Dhe kur bëhet fjalë 2-3 vite më parë ne nuk po merreshim me krizat të tilla si me ISIS-in. Sigurisht ne ishim dakomar me kriza në atë zonë, por ishin të një karakteri tjetër. Ndërsa disa vite më parë nuk kishim këtë agresion me Rus kundër Krimes që ishte pjesë e Ukrainës Lindore dhe nuk kishim gjithashtu gjithë të kriza, pra gjithmonë nuk kishim krizën e Ebolës, pra gjithmonë do të ketë diçka dhe Shtetet e Bashkuara që janë ato që janë. Ne thjesht në mënyrë të natyrshme përfshihemi dhe për këtë arsye kjo nuk kupton që ka vërtet një fash të caktuar të kufizuar dhe për një vend si Ballkani vërtet ka nevojë për një angazhim amerikan dhe ne jemi këtu, por ndonjëherë ne nuk kemi në gjendje që të kushtojmë pa aq burime, vëmendje, energji aq sa duhet. Mos e keni besuar këtë influencë kancelares gjermane dhe Berlinit, zonjës Merkel, pasi ajo duket se ka marrë rolin e leadershipit në Ballkan. A ka një zhvendosje të boshtit pushtetit nga Washingtoni në Berlin për sa i takon një lloj mbështetje dhe frymëzim konkret për bashkëpunim në rajon?
I know Mr. Rama and Mr. E di që Bushati in zoti Rama particular dhe are zoti Bushati fond of talking veçanërisht about the kanë Berlin kënaqësinë që të process. flasin për procesin e I Berlinit. think that's a win-win Dhe mendoj që është situation një for everyone. situatë ku të gjithë It's a fitojnë. big plus for Dhe është një Albania and the plus i countries in madh the për Balkans, Shqipërinë dhe për vendet e a big plus Ballkanit, është një for plus i madh Germany, për Gjermaninë, for the other major për powers in gjithashtu Europe, fuqitë të the tjera Italy, të mëdha në UK, Europë, France. qoftë Italia, Franca, big plus for the United States. edhe Anglia, dhe është gjithashtu një gjë e mirë për Shtetet e Bashkuara, sepse Gjermania është një aktor i rëndësishëm dhe është gjithashtu nxitësi shtytësi i ekonomive europiane dhe përsa i përket situatës tonë në Shqipëri, Gjermanët kanë qenë gjithmonë të përfshirë, po me sa duket, po e rrisin pak angazhimin e tyre me qira fjala duhet ta pyesni ambasadorin Hoffman, i cili është një diplomat i shkëlqyer. Por unë thjesht shikoj një situatë ku të gjithë fitojnë dhe është një plus për të gjithë palët e përfshira. Pyetja e fundit që lidhet pak me kolegen tuaj në Kosovë dhe do të kthehemi tek çështjet e Shqipërisë, problemet tona këtu. Ambasadorja Jacobson e shprehu shumë hapur irritimin e saj dhe ndoshta edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës pak ditë më parë për ngërçin politik të Kosovës kur kanë kaluar 6 muaj nga zgjedhjet politike atje. Me një shprehje shumë të komentuar shqiptare. Ambasador Arvizu, edhe ju keni qenë në disa raste i drejt për drejt dhe i keni shprehur qëndrimet, mendimet tuaja, opinionet, këshillat, sugjerimet, vlerësimet që keni pasur, pa keni ndonjë le të themi brejtje ose a ju vjen keq që nuk keni qenë kaq i drejt për drejt se ajo në momente kur ndoshta elita politike ka pasur nevojë ta marrë drejt për drejt mesazhin? No, it's the opposite. I thought I've been criticized for being too direct and maybe undiplomatic. Më shumë i drejt për drejt se sa duhet dhe ndonjëherë jo ai diplomatik. Ambassador Jacobson Ambasadorja Jacobson është një mike e mirë. Ambassador Jacobson, Ambasadorja Jacobson, po ne quaj në fakt TJ, sepse kështu në fakt i referohen miqt asaj. Unë e kam njohur atë që ku kemi punuar së bashku në administratën e Clinton, në shtëpinë e bardhë, kemi qenë së bashku në Këshillin e Sigurisë në 1988, ajo ka qenë 3 herë ambasadore, është një nga diplomatët tona me shumë përvojë, ajo është fantastike. I know she has her hands full. Dhe e di që në të vërtetë është shumë e zënë, shumë e ngarkuar. Dhe e di që shumë frustruese për të gjithë dhe veçanërisht procesi për formimin e qeverisë është tejzgjatur për kaq kohë. Dhe ndoshta ajo, përsa përket ambasadorit Jacobson, gjithçka është kontrolluar dhe ajo që e ka thënë për një arsye. Por me sa duket në ditët e fundit ka pasur disa lëvizje, nuk mendoj që ja kanë arritur ende, por shpresojmë që ndoshta jo për shumë kohë do të mund të shikojmë që do të funksionojë dhe sepse ka vërtet shumë punë për të bërë. Si vlerësoni punën e qeverisë Rama në këto 14 muajt e parë, nëse mund të jepni një përgjigje të drejtë për drejtë? Kjo është një pyetje e madhe, kështu që do të më nevojitet pak kohë në mënyrë që të formuloj një përgjigje koncize dhe pastaj mund të në 23 qershor të 2013-s votuesit shqiptar votuan në masë për ndryshimin. And so expectations understandably në mënyrë të were kuptueshme ishin dhe vazhdojnë të mbeten shumë të larta. This government has Kjo been in qeveri office. ka qenë në detyrë duket sikur për një kohë të gjatë apo jo, por në të vërtetë nuk ka kaluar kaq shumë kohë. Nuk janë madje as në mes të mandatit të tyre. I think you can legitimately say it's still early. Mund të thuash që është ende herët, megjithatë, ka kaluar më shumë se një vit dhe mendoj që është drejt që të jepen disa vlerësime paraprake mbi atë që qeveria po përpiqet të bëjë. Shkurtimisht, politika e jashtme, kur flasim për politikën e jashtme, vërtet ka një notë shumë të lartë. Zoti Rama, Zoti Bushati, Ministria Kodeli dhe të tjerë kanë treguar që kryeministri
ka një drejtim shumë të qartë që ai dëshiron ta çojë vendin dhe është në mënyrë të pagabueshme me shpejtësi të plot drejt perëndimit, marshim drejt perëndimit. Dhe kjo është diçka që është shumë e mirë prioritur dhe siguruese për gjithë partnerët në Shtetet e Bashkuara dhe gjithë. Dhe gjithashtu ai ka treguar dhe gjithashtu që qenit i hapur dhe të qenit i hapur veçanërisht për sa i përket praktikave më të mira nga qeveritë perëndimore, nga institucionet dhe nga të gjitha ato grupet të cilat ofrojnë me opinion menduese, kështu që për politikën e jashtme vërtet marrin notën më të lartë. Gjithashtu ata janë marrë me disa reforma të brendshme, të rëndësishme, ekonomia sigurisht, gjithçka fillon dhe përfundon me ekonominë dhe ndoshta duhet të flasim pak më shumë mbi këtë. Por gjithashtu, në zona të tilla si shteti ligjor, gjithashtu ndërtimet pa leje, veprimet e policisë, arsimi, reforma në shëndetësi, pra ka kaq shumë zona të ngutshme dhe është koha që duket sikur do t'i bësh të gjitha njëkohësisht dhe kanë një qasje gjithëpërfshirëse, por sikurse e thash, pritjet e njerëzve janë shumë të larta dhe është shpesh e vështirë që t'i përmbushësh ato, veçanërisht kur kushtet ekonomike nuk janë të shkëlqyera në vend dhe nevojitet kohë që të mund të kthesh kursin, të ndrosh kursin dhe ka disa shenja paraprake që ka lëvizje pozitive, disa lëvizje pozitive, por ka ende shumë rrugë për të bërë. Ekonomia është ende pak e lëkundur dhe ka pasur shumë diskutim për buxhetin, taksat dhe ndjesia ime është që klasa e mesme nuk janë ende të bindur që kjo po funksionon. Dhe qeveria është në djeni të kësaj, por ata qartazi duhet të adresojnë këtë, duhet të trajtojnë këtë dhe kërkojnë ndjes. Duket sikur nuk e dëgjon mirë për kthjellën në kufje. They will fix it. Me zërin Brunës, është në rregull tani? Can you hear me now, sir? Është më mirë? Jo, nuk më dëgjon asnjë. Jo, vazhdojmë. Okej, tani erdhi sërish Bruna që e falenderojmë shumë për ndihmën që na jep dhe për kthimin e shkëlqyer. Mbetemi pak këtu, përpara se të rikthehem tek buxheti. Pothuajse të gjitha ose pjesa më e madhe e vendimeve të qeverisë janë kritikuar nga opozita, por edhe analistë të ndryshëm, edhe qytetar për tejkalim ligji dhe për mbjellje terrori tek qytetarët. Madje për këtë është thirrur dhe një protestë ditën e shtunë nga opozita. Ju si i vlerësoni këto qëndrime? Mendoj që ky është një egzagerim. Nëse mund të thoja që këshilla ime për ulur për opozitën është kjo që ka shumë që qeveria po bën dhe që ndoshta në mënyrë legjitime mund të kritikoheshin. Në disa raste madje fortësisht, por duhet bërë një dallim mes vizionit tuaj dhe alternativës suaj. Por gjithashtu mendoj që thjesht denoncimi në mënyrë konstante, shumë prej tyre që janë të egzageruara, dëmtojnë kredibilitetin e opozitës. Dhe nuk mendoj që kjo ndihmon askënd dhe nuk i ndihmon as ata. Dhe ky bojkot mendoj që gjithashtu ka qenë dëmtues. Shtetet e Bashkuara dhe miq të tjerë të Shqipërisë dhe miq të Partisë Demokratike i kanë nxitur ata që të rikthehen në kuvent dhe që të bëjnë që zëri tyre të dëgjohet. Dhe kam ndjesinë që ka pasur lëvizje në javët e fundit, do të shohim. Vetëm për të parë, gjithashtu ka pasur dhe veprime të brendshme për sa i përket konventës, gjithashtu dhe komisioneve dhe sekretariateve dhe gjithë organeve të cilat janë pjesë e opozitës, por PD-ja ka një rol të rëndësishëm për ta përmbushur në këtë vend. Kështu që mirëpresim që ata të rikthehen më të fortë dhe të vazhdojnë ta luajnë të rol. Opozita në fakt ka kërkuar javët e fundit veçanërisht mundësinë me majorancën për të gjetur një marrëveshje për të rikthyer në parlament, po kërkon një garanci
nga ndërkombëtarët mundësisht që kërkesat e saj të plotësohen. Duke filluar që nga dënimi të inkriminuarve që ata thonë që ndodhen brenda parlamentit, dënimi i dhunës që ka ndodhur, besoj se ju e keni parë planet, pamjet kur deputeti i Partisë Demokratike është qelluar brenda ambienteve të kuvendit? I didn't like Në fakt, nuk më ka pëlqyer kur socialistët kanë qenë në opozitë, kanë folur për garantues ndërkombëtar dhe për të njëjtën arsye nuk jam veçanërisht person që pëlqen këtë gjë kur flasin për garanci ndërkombëtare, por do doja thoya këtë që bashkësisë ndërkombëtare i interesojnë populli i këtij vendi dhe ata do të angazhohen dhe për këtë arsye. Jo vetëm thjesht Shtetit e Bashkuara, por disa vende të tjera kanë qenë shumë bujare me burimet e tyre që mund të përdoreshin gjatë. Por njerëzit e kuptojnë që zhvillimi demokratik i Shqipërisë është i rëndësishëm për stabilitetin kombëtar dhe për mirëqenien e njerëzve në këtë vend. Kështu që ne jemi të angazhuar dhe të gjithë e dinë temat Komisioni Venecijës ose BEA, Opdati, Orales, Citapi, Pameka, të gjitha këto janë fjalë të cilat përdoren shpesh dhe janë miliona dollar dhe euro që janë shpenzuar duke përpjekur që të ndërtojnë të gjithë institucione të rëndësishme për demokracinë shqiptare. Prandaj ne ndodhemi këtu në mënyrë që të mund të ofrojmë një farë garancie ose të paktën angazhimin tonë dhe interesin tonë. Dhe në fakt, i keni parë që nuk kemi qenë hezitues të flasim kur gjatë nuk po shkojnë si duhet, por për sa i përket një garancie, nuk mendoj që kjo është e përshtatshme, sepse Shqipëria është një vend sovran, njerëzit janë të aftë që të marrin mendimet vetë ata, por a mund të mbështeten ata tek miqtë e tyre ndërkombëtar? Po mund të mbështeten. Por ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Tiranë nuk do të angazhohet në një rol ndërmjetësuesi në këtë rast. Ne jemi të kënaqur që të vazhdojmë të përdorim qëndrimin tonë dhe mendoj që është një qëndrim i mirë. Dhe gjithashtu kemi linja të hapura komunikimi me ta dhe do të vazhdojmë të punojmë ditë, natë, edhe në fundjavë zakonisht, në mënyrë që të përpiqemi që njerëzit të kenë mundësinë bisedojnë me njëri tjetrin, flasin me njëri tjetrin, sepse shqiptarët nuk janë të mirë kur vjen puna tek të folurit me njëri tjetrin. Nëse mund ta komentoj shkurtimisht, kjo qeveri po bën një punë shumë të mirë për sa i përket në këtë gatishmëri të shprehur për të përfshirë opozitën dhe veçanërisht dëshiroj këtu të cilësoj kryetarin e kuvendit zotit Meta, i cili ka bërë vërtet një punë të përlëvdueshme në ndryshimin e tonit brenda parlamentit dhe është shumë kanë në fakt një dialog me qytetarë brenda dhe veçanërisht për reformën territoriale dhe disa çështje në të cilat mendoj që ka bërë një përpjekje të sinqertë në mënyrë që të shkonte dhe të prekte opozitën, përfshinte opozitën, por edhe kryeministri gjithashtu, por toni i përgjithshëm nuk është i keq. Por sikurse ne të gjithë e dimë, dhe sa herë ju dërgon mesazhe përmes medias ose përmes ajo që njeh si diplomacia e megafonit, kjo gjë nuk do ta bëj që pjesa tjetër të bindet që ju jeni sinqert. Dhe kjo gjë duhet të ndodhë përmes darkave të qarta në kafe, jo të rrokneri ku të shikojnë të gjithë, por në shtëpi private ose në vende në mjedise private, pra në vende ku zhvillohet politika e vërtetë dhe nuk e shikoj që kaq shumë nga këto po ndodhen, siç duhet të ndodhte në fakt. Do doja të shikoja që majoranca të bënte pak më shumë, të ishte pak më aktive, veçanërisht kur bëhet fjalë pra për të prekur opozitën. Po mbyllim të pjesë të parë për pak sekonda publicitet me këtë mesazh të ambasadorit Arvizu drejtuar majorancës, që të shtri pak dorën e komunikimit dhe të qasjes ndaj opozitës, për të rikthyer dhe për të vazhduar me të tjera probleme të majorancës, duke filluar nga buxheti, qasja që ka pasur ndaj taksave dhe masave shtrënguese që janë marrë. Pas pak rikthehemi drejt për drejti me ambasador Arvizu.
Jemi rikthyer për të vazhduar intervistën me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, ambasador Aleksandër Arvizun. Po flasim për çështjet konkrete tashmë. Kemi hyrë në problematikën që besoj se e kanë pasur më të shumë qytetarët e prekur drejt për drejt nga aksionet apo ato operacione që ka ndërmarrë qeveria, që nga ndërprerjet e palishme të energjisë elektrike, shtimi dhe rreptësimi i masave për gjobat e qarkullimit. Si e keni parë ju, si e keni vlerësuar ju këtë klim për vendosjen e rregullit dhe shtetit ligjor? Ka pasur teprime siç pretendojnë një pjesë të qytetarëve, por edhe të opozitës? As I said, this current government inherited a very difficult trashëguar një situatë shumë të vështirë ekonomike. And they have dhe ata and in inheriting that situation, they also duke inherited a trashëguar population këtë with very situatë high kanë gjithashtu një expectations. popullat me një pritje shumë të lartë. And I'm afraid I'm going to be Dhe më vjen keq që undiplomatic maybe ndoshta in do saying të this, tingëlloj but, jo diplomatik kur e let's them just think këtë, por about le të 24 mendojmë years pak për since the 24 fall vite of që Enver nga Hoxha's rënia e statujës I së Enver realize Hoxhës, Albania monumentit Enver started Hoxhës. from a very E di low që Shqipëria e base. ka nisur nga një bazë shumë e And it's, ulët. we've Dhe talked kemi about, we've folur a kemi lot folur of në mënyrë advances kronologjike dhe made kemi on our parë EU vërtet shumë candidate përparime NATO-ja, many statusi kandidat, positive vizita things. e papës, pra gjithë të gjëra pozitive që janë zhvilluar. When Por, you really start to kur dissect vërtet and fillon në analyze një farë mënyre të analizosh the establishment of edhe rule of law, shikon the vendosjen e shtetit ligjor diversification of the dhe economy, diversifikimin e ekonomisë, it's been pretty terrible. ka qenë me të vërtetë të tmerrshme. In the 90s, maybe it could be excused as a period Ndoshta of në unrest and 90-të mund të turmoil. justifikohet sepse ka pas një Then we went periudhë through të several sigurie years of dhe pastaj kemi socialist pasur governments, disa Mr. Nano, vite most të notably, qeverisë socialiste, Meta, zoti Mr. Nano, zoti Michael Meta also. gjithashtu dhe zoti Michael, 8 years 8 vite of Mr. Berisha të zotit Berisha and the DP dhe të PD-s. takes us to Dhe 2013. tani ja ku na shpije kjo në 2013 dhe shihni, It's a mess. është vërtet një rrëmuri, Problems everywhere you ka look. probleme kudo. Look at the last 2 years Dhe le të shikojmë vetëm në of 2 the vitet e previous fundit government. të qeverisë së shkuar. Albania's debt obligations Detyrimet e borxhit si of përqindje GDP e produktit të rose to brendshëm bruta është very rritur unhealthy në levels. në nivele shumë të pashëndetshme. I have to say, Dhe when I më see duhet të some them of the kur shikoj DP disa prej legislators, nothing against Mr. Bodes, nothing ligjvënësve against Sheriff të Hidden PD-s, nuk Sheriff. kam asgjë kundër nothing zotit against Bote, kundër Florian Shefredin Mima. Sheut apo Florian Mimës. I look and say, how Por can kur you shikoj ata, mendoj be too critical si of mund what's t'jeni going on when you shumë kritik për contributed këtë që po ndodh, kur ju to keni this really kontribuar unhealthy në economic këtë climate? klim ekonomike You të know, If pashëndetshme. it's not your Nëse responsibility, nuk then është whose is përgjegjësia it? juaj, e kujt është? So the government Kështu që has a lot of work qeveria ka ahead of it. shumë punë And I think përpara they saj. have outlined Dhe some of the ata key kanë reforms. revizuar Energy is disa prej absolutely reformave critical. kyç, energjia mean, është it's absolutisht ridiculous. kritike, sepse është The qesharake percentage of përqindja losses, e humbjeve technical, në sistem non-technical teknikeve losses, it's just ose jo not teknike, sustainable. është It's vërtet jo embarrassing. qëndrueshme dhe I mean, është any Albanian turprueshme. should be embarrassed. Çdo shqiptar duhet të So I think turpërohet. every Albanian Dhe should be çdo shqiptar applauding and duhet encouraging the government duhet ta to do what it's duhet doing. ta Now, duar is it prokazet ta doing inkurajojë it qeverisë për punat effectively që po bën, por a and po bëhet në mënyrë methodically efektive, and, mënyrë that's metodike? a separate Kjo question. është I një think pyetje më we vete dhe need to mendoj see që ne kemi how nevojë that të shikojmë unfolds. se si do të I think it's zhvillohet important kjo, por that është e the rëndësishme government is që trying to qeveria po përpiqet diversify, të and diversifikojë I've noticed some attention dhe paid to kanë tourism vërejtur development, që kanë hedhur to the, vëmendjen tek zhvillimi i fashion turizmit industry, edhe gjithashtu industria e agricultural fasonëve production. dhe gjithashtu That's good. produktet I mean, we're fully supportive. e And bujqësisë USAID dhe and ne other parts plotësisht e of the US mbështesim të government are trying to USAID help. dhe gjithashtu pjesë të ndryshme të But the qeverisë one së Shtetit area Bashkuara po where ndihmojnë. Albania really has Por një to zonë në focus, cilën Shqipëria in duhet të addition to fokusohet energy plotësisht reform, përveç reformës is në energjetik, foreign direct janë gjithashtu investimet e drejt për Albania drejta is a të small huaja. country. Sepse Shqipëria Domestic është një vend demand is i very vogël weak. dhe And kërkesa again, e we brendshme support është shumë e tourism, we dobët. Ne support mbështesim agriculture, turizmin, ne we mbështesim support the bujqësinë, fashion industry. i mbështesim You can have industrinë great success with fasioniste. us. It's not going to E transform fasonve, the pra është society. diçka It's too e weak, mirë, por it's too këto nuk janë small, ato që do ta ndryshojnë, too ta transformojnë insignificant. You ekonominë, have to janë have këto nuk janë shumë serious domethënëse, foreign është e nevojshme që investors të kesh investitor të huaj means serioz Western këtu. investors, Dhe kjo nuk kupton European investitor as well as perëndimor, American. europian And there si aren't a dhe lot of them. amerikan. We're Dhe nuk trying ka to shumë get prej some tyre, more ne to po come. përpiqemi që të
përcjellim disa prej tyre që të vinë, ata kanë shprehur interes, disa prej tyre kanë qenë veçanërisht me industrinë përpunimit dhe të nxjerrjes të mineraleve, të minjerave, por çfarë do të shikojnë ata, do të shikojnë klimën e biznesit, do të shohin dhe do të pyesin kompanitë të cilat kanë qenë këtu për një periudhë kohe, cila është përvoja juaj kur bëhet fjalë për mosmarrëveshje, vërtet jam nuk ajuar kur kam parë disa javë më parë. Nuk e mbaj mend se cili ka qenë indeksi, më duket ka qenë indeksi për zhvillimin e tregtisë. Dhe duke sikur Shqipëria kishte bërë një hap pozitiv, dhe kjo është pozitive, dhe kjo është vërtet një lajm i mirë, por kjo është statistikë dhe kjo bëhet fjalë për një studim dhe askush nuk e di se cila është metodologjia që është ndjekur, por unë po flas për ato që njerëzit e biznesit përflasin dhe është ende një pamje e përzier. Ne kemi qenë duke punuar me qeverinë, ngushësisht duke u përpjekur që të zgjidhim disa mosmarrëveshje dhe ata janë marrë besim të mirë, megjithatë vendimet shpeshherë janë shumë të ngadalta, jo gjithmonë kanë qenë transparente. Dhe sërish, vërtet nuk ka nevojë të futem në shumë hausi, por qeveria mund të ketë qëllimet mira, po njerëzit që mbështesin bizneset ose të tjerë që mund mos kenë një interes në transparencë. Dhe po ju kam thënë qeverisë dhe po ja them edhe teleshikuesve tuaj që ju duhet të krijoni një mjedis më të mirë të bërit biznes, diçka që është më ftuese, më mikpritëse, sepse nëse nuk e dini do të mbahen pjesa tjetër nuk ka për të funksionuar. Thjesht nuk do të funksionojë. Mund ta ndani me audiencën me teleshikuesit tënë në çfarë rasti nuk ka pasur transparencë nga ana e majorancës së qeverisë? Do të doja të përmendja korporata specifike, por kompanitë amerikane ndjekin disa rregulla strikte dhe u duhet që të përmbushin atë që njihet si FCPA ose ligji i praktikave korruptive të huaja. Nuk po them që 100% e gjithë kompanive amerikane janë tërësisht mbi këtë, por jam besim plot që pjesa më e madhe e tyre ndjekin atë, sepse kur bëhet fjalë për një firmë amerikane që ka një reputacion të mirë, e di se çfarë je duke marrë. Mund të mos jetë me lira për sa i përket kostave në volum, në vëllim, por kur flasim për produktin, kur flasim për shërbimet më pas dhe të gjithë gjërat që lidhen me të, nëse njerëzit mund paguajnë, ata do të thonin që po, ky ishte një investim i mirë. Por nëse një kompani amerikane nënshkruan një kontratë që është e vlefshme dhe ka një ndryshim qeverisë, veç nëse ka një indikim të qartë që rregullat e prokurimit nuk janë ndjekur apo ka pasur diçka të paqartë aty, atëherë kontrata duhet mbajtur, duhet nderuar. Dhe dështimi për ta bërë këtë dërgon një sinjal të tmerrshëm tek investitorë të tjerë. Atyre nuk do t'u intereson indeksi i të bërit biznes në rang global, por do t'u interesoj se cila ka qenë përvoja e këtyre firmave në kompanive këtu në vend. Dhe kur disa njerëz thonë, por është e kushtueshme dhe na nevojitet. Kompanitë janë këtu për të bërë biznes dhe ata mund të arrijnë disa mirëkuptime, por kontrata bazë duhet respektuar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për biznes. Cili mendoni se mund të ketë qenë motivi që e ka shtyrë majorancën për të anulluar këtë koncesion që besoj e kam kuptuar për kë keni fjalën? I haven't given up. Nuk jam dorëzuar ende, nuk jam dorëzuar. Sepse unë besoj që qeveria e kupton se vërtet se çfarë është në lojë. Dhe nuk po them që amerikanët duhet të fitojnë 100% çështje, vendosë është puna ime që të fitojnë 100%. Por unë nuk mund ta theksoj këtë mjaftueshëm. Që këto gjërat e tjera për cilat unë fola, turizmi, bujësia, industria fasonve, këto janë të rëndësishme, por këto nuk do të arrijnë rezultatet që kjo majorancë po përpiqet të arrijë. Duhet të kesh një fluks të qëndrueshëm të investimeve të huaja dhe këta persona që dëshirojnë të investojnë në Shqipërinë duan, por kanë nevojë për disa garanci.
mbi drejtësinë e vendimeve të gjykatave, transparencën e marrëveshjeve mbi truallin, dhe ka shumë persona të cilët janë mbështetës të kësaj magjorance, që nuk kanë interesin më të mirë për vendin në zemrën e tyre, por ata kanë interesat e tyre parokial. Pra, në këtë kuptim, Shqipëria nuk ndryshon nga shumë edhe të tjera, por është përgjegjësia e kryeministrit, e kryetarit të kuvendit, anëtarëve të qeverisë, që të gjejnë këtë balancën e duhur. Unë kuptoj se si funksionon politika, ata duhet të vazhdojnë që t'i mbajnë të lumtur mbështetësit e tyre, por ka një shprehje që thotë mos vrit në fakt, gjeni në art, sepse në vërtet nëse ti e vret të pak në art, atëherë gjithë investimet e huaja ti mund të kesh vërtet, mund të japësh gjithë imazhin e mirë, por vërtet do të jetë bosh nëse do të vritej ajo. Këta individ që ju referoheni janë thjesht mbështetës, siç e quani ju të qeverisë, apo janë influencues të qeverisë? Janë emra, zëra që influencojnë vendimarrjen e maggiorancës? No, I think it's all the above. Që janë të gjitha të si përmendurat. Dhe kjo nuk ndryshon shumë cilësisht nga qeveria e mëparshme. And, you know, for me, the positives of working with this government pozitivet e punuarit me këtë qeveri është se unë di dhe unë ndjej që ka një dëshirë që të promovohet ky lloj investimi, që ka një dallim, një njohje të plotë, dhe unë duke biseduar edhe me kolegët e mi, kjo është diçka që bashkëndahet nga shumë njerëz, dhe ne thjesht do ta ndihmojmë qeverinë që të arrijë atë që është e arritshme, në mënyrë që të ndihmojmë që ata të përmbushin rezultatet e tyre, qëllimet e tyre, në mënyrë që rritja ekonomike të restaurohet, jo thjesht në bazë një vjeçore, por në mënyrë që të mund të jetë e qëndrueshme, në mënyrë që të mund të ketë një impakt pozitiv për sa i përket arsimit edhe programeve të mirëqenies, për sa i përket kësaj, pra kujdesit dhe për sa i përket zhvillimit ekonomik, veçanërisht për shpërndarjen sociale. Nuk dua të zgjatem shumë në këtë. Një nga shqetësimet që unë kam është që për shkak sepse pritjet janë kaq të larta, ka një ndjesi që shumë njerëz në klasën e mesme që në të vërtet janë të cënueshëm, që ata po ndjejnë vërtet një ndarje të pa barabartë të barës kur bëhet fjalë për taksat, ose rritjen e taksave, ose këtë rregull apo ato rregulla. Kështu që thjesht ndjesia që klasa e mbrojtur, ata që ishin të mbrojtur me qeverinë e mëparshme, janë gjithashtu të mbrojtur me këtë qeveri. Dhe kështu që njerëzit, dhe nuk po flas këtu për njerëzit që janë pa punë, po flas për persona që kanë punëra të mira. Dhe ata po paguajnë më shumë për sa i përket taksave. Dhe ndoshta nuk do të ishin të kënaqur, por ndoshta do ishin të gatshëm ta bënin këtë, nëse ta ndjenin që kishte besim që qeveria do të kthente shërbime cilësore atyre, do të jepte shërbime cilësore atyre. Për këtë nevojitet kohë dhe ndoshta do të nevojitet gjithë ky mandat. Dhe vërtet inkurajoj njerëzit që të mbeten të durueshëm. Por mendoj që qeveria duhet t'i kushtojë vëmendje kësaj, dhe nëse mund ta përmbledh këtë, situata nuk është aq e keqe sa që të bën opozita të mendosh, por ndoshta nuk është aq e mirë sa qeveria dëshiron ta besojnë ndonjëherë. Ambasador, ju përmendët në ndonjë rast mungesën e transparencës të vendimeve të qeverisë, por unë do ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Në opinionin tuaj, a mendoni se është ulur apo është rritur korrupsioni në Shqipëri me ardhjen e qeverisë së re? Dhe këtë pyetje e bëj pasi javën e kaluar u publikua një sondazh i financuar nga Bashkimi Evropian, ku doli në pas se korrupsioni tashmë ka kaluar nga nivelet e ulta, nuk bëhet më nga njerëzit e thjeshtë, infermierët apo roja, por bëhet në nivel drejtuesish dhe antar parlamenti madje. I'm not familiar with that report. Nuk janë familjar me këtë raport. Korrupsioni është shumë i vështirë që të kapet. Dhe nuk kam përshtypjen në fakt që është përkeqësuar. Por sa është përmirësuar, nuk është e qartë, por qartazi nuk është përkeqësuar. Jo.
Po punën e prokurorisë në dosjet që janë dorëzuar në zyrat e tyre për të luftuar korrupsionin e zyrtarëve të lartë të qeverisë më parshme të kësaj qeverie. Si e vlerësoni? Ndonjëherë kam këtë imazh dhe besoj që gjithë kemi parë, veçanërisht kemi parë në fakt edhe këto karikaturat e një personi i cili duket sikur është mbytur nga gjitha këto çështje, dosje të mëdha që janë vendosur me një tavolinë dhe kjo janë gjithë të dosje të cilat janë referuar aty dhe kjo është pamja që unë kam për prokurorë. Ne kemi folur me zotin Lalla dhe me prokurorë të tjerë në raste të shumta. Në shumë raste ai kohët e fundit ka vizituar Shtetet e Bashkuara dhe është takuar me Eric Holder në takimet e fundit zyrtare që ai ka pasur si prokuror i përgjithshëm i Shteteve të Bashkuara. Kemi pasur një bashkëpunim të shkëlqyer në disa fusha përfshirë dhe gjithashtu luftëtarët e huaj dhe gjithashtu edhe çështje të tjera që kanë lidhje me jurisdiksionin ligjor. Por kur flasim për pritjet e larta që prokurorët do të lëvizin me shpejtësi mbi disa prej këtyre çështjeve të korrupsionit. Vërtet duhet gjendur balanca mes të lëvizurit me shpejtësi në diçka dhe të qenit gjithashtu i përpikt dhe të pasurit e një çështje e cila qëndron ligjërisht. Sigurisht, Shqipëria është një vend i vogël dhe gjithashtu prokurorët, veçanërisht kur flasim, ata janë persona që vëshkruan shumë, për shembull, nëse do t'ju jepja një shembull, para 2 ditësh ka ndodhur aksidenti tragjik që ka përfshirë një këngëtar të njohur, zoti Kondi. E dija se kush ishte, nuk e kam njohur atë personalisht, ndihem shumë keq për familjen e tij dhe i shpreh ngushëllimet familjes së tij, por e di që ka shumë shkëmbime se sa shpejt u përgjigj ambulanca, se sa shpejt u përgjigjen thirrjes për ndihmë dhe kam lexuar që zyra e prokurorit ka nisur hetimet për këtë çështje dhe disa njerëz kanë thënë mirë, ata duhet ta bëjnë. Dhe unë kam pasur shumë njerëz që më kanë thënë, po për dikë tjetër që nuk është doktor Flori, zoti anonim, zonja anonime, që ndodhen ndoshta diku në përfshatra, njerëz të cilët duhet të përballen me këtë neglizhim dhe shërbim të dobët në mënyrë të përditshme gjatë gjithë vitit. Po për një dosje që besoj është i njohur dhe për ju, dosja Fullani, arrestimi i guvernatorit dhe hetimet për bankën, për vjedhjen e bankës së Shqipërisë. Si keni parë hetimet për këtë çështje? Qartësi, ka disa gjëra këtu. Së pari vjedhja e parave, sepse ka qenë 6.7 milion euro, ose pak më shumë, dhe kjo ka qenë e papalshme, dhe kjo është një turp i madh, dhe shqiptarët kanë qenë të pakënaqur për këtë. Dhe qartësi ata kanë kapur disa të dyshuar, i kanë ata, duke supozuar që po vazhdon edhe hetimi. Gjithashtu ka qenë çështja e zotit Fullani, arrestimit të zotit Fullani dhe ndalimit të tij, zonjës Golemi, inspektore e përgjithshme në bankës. Kam lexuar gjithashtu akuzat që janë bërë aty. Dhe nuk jam ekspert ligjor, kështu që jam konsultuar me shumë ekspert ligjor. Dhe shumë persona më kanë thënë ti mund të flasësh ndoshta për neglizhencë ose mungesë ose mbikëqyrje jo të përshtatshme, por njerëzit më kanë thënë që nuk kanë parë me të vërtet një rast penal këtu.
një çështje penale këtu, por nuk dua të them, nuk dua të shprehen mbi gjykimin, sepse kjo është një tani çështje që po vazhdojnë dhe ne kemi besim në prokurorët. Por kjo është e rëndësishme që të mos lejojmë që politika të mund të hyjë në këto hetime. Nëse është një çështje penale ose nëse është një çështje civile, duhet bërë sipas ligjit, askush nuk duhet të jetë mbi ligjin, askush nuk duhet të jetë mbi ligjin, por askush nuk duhet të bëhet si kokë turku për shkak të mungesave të ligjit apo të tjerëve. Ambasador Arvizu, prokurori i përgjithshëm amerikan Eric Holder ka bërë publik disa ditë më parë faktin se prokurorë amerikan do të vendosen pranë prokurorive të Ballkanit, por edhe të Shqipërisë, mesazh konfirmuar, veçanërisht në luftën për të kontribuar në luftën kundër terrorizmit, kundër Shtetit Islamik. Çfarë roli do të kenë këta prokurorë në prokurorinë e përgjithshme shqiptare? Ne jemi në procesin vendosjes se një pozicioni në ambasadë dhe një pozicion në ambasadë e cila do të mund të përmbushet për një personi nga Departamenti i Drejtësisë që shumë e ngjashme me Obdatin dhe me të vërtetë është një pozicion i ngjashëm me Obdatin, por ky person do të ketë përgjegjësi rajonale. Kështu që do të ndihmoj, do të asistoj në Shqipëri, por gjithashtu dhe në vendet e tjera brenda rajonit, për të zhvilluar, për të parë kornizën e tyre ligjore, veçanërisht për të marrë me këtë çështje serioze të luftëtarëve të huaj. Kështu që do të shoh për mënyra, sepse secili vend ka korniza të ndryshme, paksa të ndryshme ligjore, disa më të përparuar se të tjerët kanë karakteristika të ndryshme ose ndjeshmëri të tjera, por ai do të përpiqet të shërbejë si një burim i qeverisë së Shteteve të Bashkuara në mënyrë që të ndihmojë në ndërtimin e kapaciteteve, në mënyrë që të kemi një qasje të përbashkët, në mënyrë që të mund të merremi me këtë kërcënim shumë serioz sigurisë. A ka në Shqipëri kërcënime serioze për akte terroriste për shkak të mbështetjes që i ka dhënë vendi ynë koalicionit ndërkombëtar që lufton Shtetin Islamik? Më pëlqeu ajo që kryeministri Rama tha. Ati u bë pyetja nëse Shqipëria është vendosur në rrezik për shkak se është pjesë e koalicionit. Ai u përgjigj për shkak sepse Shqipëria është në rrezik për këtë arsye ne jemi pjesë e këtij koalicioni, sepse ky kërcënim i cili krijohet prej këtyre luftëtarëve tuaj dhe ky është një term që përdoret për shumë gjëra. Është një kërcënim për Shtetet e Bashkuara, një kërcënim për Shqipërinë, një kërcënim për vendet në Europën perëndimore, lindore, qendrore dhe gjithë, dhe sigurisht edhe në Shtetet e Gjithë Persikut, në lidhjen e mesme të kanë persona shumë të rrezikshëm. Ata kanë për qëllim dëmtimet dhe për këtë nevojitet një përpjekje ndërkombëtare që të luftohet. Dhe ju keni parë raportimet të disa shifrave të shqiptarëve, të kosovarëve, të maqedonasve, të amerikanëve, anglezëve, francezëve, qytetarëve, gjermanëve. Pra të gjithë jemi në këtë së bashku. Dhe fakti që jemi të gjithë së bashku në këtë na jep pak shpresë që të jemi në gjendje të luftojmë këtë kërcënim të tmerrshëm. Për t'ju rikthyer sërish prokurorëve ose prokurorit që do të vendoset pranë ambasadës për të kontribuar dhe mbështetur prokurorinë shqiptare, a do të ketë edhe mandat apo rol dhe për fusha të tjera përveç terrorizmit? Për shembull, a do të kontribuojë për të luftuar korrupsionin tek zyrtarët e lartë në Shqipëri, për hetimin e pasurive të tyre? Çështje të kësaj natyre? No. Jo. Ky person, sikur se kam thënë, do të përqendrohet në kornizën ligjore në për sa i përket kërcënimit të luftëtarëve të huaj dhe me puna me ISIS-in. Veçanërisht ajo që shikojmë në një çështje e rëndësishme është ndalimi i rrjedhës i financave dhe i fondeve drejt tyre. Dhe kjo, me sa kuptoj unë, do të jetë
pjesë shumë e madhe e mandatit të këtij personi që të punojë me qeverinë përfshirë atë të Shqipërisë në mënyrë që të mund të gjurmohet lëvizja e fondeve për qëllime të paligjshme. Dhe fokusi i këtij pozicioni dhe këtij mandati do të jetë luftimi i kërcënimit që vjen për luftëtarëve të huaj dhe nuk ka lidhje me korrupsionin për thënë në Shqipëri, por shpresojmë që do t'i vërtet ne japim burime të mëdha përmes Obdatit, përmes Usaidit, përmes Citapit, në mënyrë që të ndihet çështja e përgjithshme e korrupsionit edhe shtetit ligjor, dhe kemi bërë këtë për vite me radhë, do të vazhdojmë ta bëjmë këtë edhe për kohë që do të vinë. Për reformën në drejtësi, në një nga tryezat e thirrura ku keni qenë pak ditë më parë, keni sugjeruar që gjyqtarët e korruptuar duhet të shkojnë në burg dhe reforma është e nevojshme, por kërkon gjithëpërfshirje. Në këto momente në Shqipëri nuk e kemi gjithëpërfshirjen dhe opozita është duke bojkotuar parlamentin. Ndërsa majoranca duket e vendosur që të shkojë deri në fund reformës në drejtësi, qoftë edhe duke bërë ndryshime kushtetuese nëse këto janë të nevojshme. A mendoni se duhet bërë kjo reformë pa praninë të opozitës, duke pasur dhe votat peshkuara në kuvend të majorancës? Unë kam qenë në këtë sesion që zhvilluar këtë mëngjes dhe ka shumë konferenca dhe dëgjon shumë fjalime. Por më duhet të them që mendova që fjalimi i presidentit Nishani dhe të zëvendës kryeministrit Peleshi ishin me të vërtet të forta dhe duke sikur ishin shumë të sinqerta dhe nëse do të futen në veprim të asaj që kanë thënë, do të ishte vërtet një nisje e mirë. Mendoj që të gjithë e vlerësojnë, e ndallojnë që reforma në gjyqësor është vërtet si nyja gordiane, është ajo nyjë e cila është kyç, e cila është çelës, që është kaq e rëndësishme, por është themelore. Dhe me të vërtet do të kërkoj një përpjekje të bashkërenduar, sepse ka burime të konsiderueshme ndërkombëtare të disponueshme. Fola disa prej tyre, siç është Komisioni i Venecias, Euralisi, Obdati, Usaidi, e kështu me radhë. Ka vende që dëshirojnë të ndihmojnë dhe që po ndihmojnë. Dhe ne kemi gjetur disa partnerë të mirë këtu. Por kjo nuk është një fushat e thjesht, një betim, pra nuk mund të përdore diçka e cila mund të duket mirë, por thjesht nuk ka substancë. Për këtë arsye duhet ndjekur hap pas hapi dhe duhet kohë për ta bërë këto. Nuk kam qenë këtu, por konferenca e 6 tetorit ka qenë një nisje premtuese. Gjithashtu tryeza e rrumbullakët e 31 tetorit ka qenë një vazhdim si e mirë e saj, dhe gjithashtu e sotmja ka qenë një kujtesë e mirë për punën që mbetet përpara, secili duhet të luajë një rol. Kryeministri, kryetari i kuvendit, Ministria e Drejtësisë e brendshme, policia, prokurorët, gjyqtarët, Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe opozita. Të gjithë kanë nevojë, duhet të luajnë një rol. Kështu që sërish është në rregull të sfidojmë të gjithë haptazi, por sa serioz jeni ju për ta bërë këtë, sepse ne mund të mos dimë saktësisht se si duket suksesi, por do ta dallojmë dështimin shumë shpejt. Kështu që inkurajimi ynë për qeverinë, për majorancën ka qenë që ju mbështesim. Është e rëndësishme që të merrni një qasje të matur. Ju keni nevojë të jeni përfshirës në qasjen tuaj që nuk kupton, të merrni me opozitën, por edhe me shoqërinë civile, të shkoni anë mban vendit, të flisni me individët, pra të merrni kohën, nuk ka nevojë që ta zvarrisni, por ka nevojë që të merrni kohë. Mesazhi për opozitën, dhe ka qenë shumë interesante, disa ambasadorë dhe unë kemi zhvilluar një drejt të gjatë me ministrin Bushati. Para sa ditësh kemi pasur një konsensus 100% që opozita ka një rol kyç për të luajtur dhe që është rëndësishme për qeverinë, sepse qeveria është qeveria dhe është një majorancë e fuqishme që të mos abuzojë këtë majorancë, por të përdorë
përpjekje të mirëfillta në mënyrë që të shkojë tek opozita dhe të inkurajojë ata që të marrin pjesë. Por gjithashtu ka edhe një mesazh për opozitën. Opozita abuzon termin konsensus më shumë se ç'duhet. Me vjen keq, por pjesa më e madhe e qeverive demokratike nuk operojnë në bazë të konsensusit. Ka fitues dhe ka humbës. Fituesit janë në pushtet, por Chelsea është si sundojnë ata. And how much they listen to the alternative opozita. Well, exactly. But, you know, the beauty of having por bukuria e të pasur zgjedhjeve demokratike është se në 2017-ën ky është një faktor kyç që votuesit shqiptarë ta marrin parasysh kur do të vendosin se për kë duan që ta drejtojnë vendin për 4 vitet në vijim dhe nëse qeveria bën një punë të dobët për sa i përket mënyrës se si do t'i prejë, atëherë do të ketë disa konsekvenca. Do të ketë disa pasoja që do të ndodhin ditën e votimit, por nëse opozita nuk është e kujdesshme, ndoshta ata mund ta gjejnë veten që do të jenë partia e tretë pa atë LSI-s. Kështu që kjo është bukuria e demokracisë përfaqësuese. Në diçka që ka qenë e bukur për 23 qershorin, të gjithë kanë nënvlerësuar inteligjencën dhe vullnetin e votuesve shqiptarë. Mendoj që votuesit shqiptarë mund kujdesen mirë për veten, ndërsa përgatiten që të largohen nga Shqipëria. Kjo është diçka që më bën të ndihem më mirë. Votuesit shqiptarë kanë vërtet të qartë ardhmen e tyre. E kemi kaluar kohën, po kam dhe 2 pyetje të fundit përpara se t'ju përshëndes dhe t'ju falenderoj që ju kisha sot, ambasador. Si e vlerësoni rolin e presidentit Republikës, zotit Nishani, në marrëdhëniet që ka me majorancën dhe në qasjen që ka ndaj problemeve kryesore të vendit, përfshi dhe reformën drejtësi? Mendoj që të gjithë e dim që ka një pozicion të vështirë. Unë kam folur me të në disa raste, privatisht. E kam thënë dhe publikisht më parë, kur ka qenë ministër i brendshëm dhe i drejtësisë, pas e kemi pas marrëdhënie të shkëlqyer pune. Ai është njeri mirë dhe ati intereson vendi. Ai është në një pozitë të vështirë. Mendoj që ide që ai shpreh nuk janë gjithmonë të tijat. Po të kujt janë? But whose are they? Mendoj që e dim përgjigjen për këtë. Por ai ka një veprim të rëndësishëm balancues. Ai është ai që është. Unë jam inkurajuar e kam parë në javët e fundit shumë takime, veçanërisht me kryeministrin, por gjithashtu dhe me kryetarin e kuvendit, me zotin Basha, kryetarin e Opozitës. Nuk mendoj që ka pasur njoftime për shtyp, por pikpamja e përgjithshme ka qenë që kanë folur për personin që do të ndjek zotin Fullani si guvernatori i bankës. Mendoj që kjo është një shenjë shumë e mirë, ndonse nuk kanë arritur ende një marrëveshje të po flasin me njëri tjetrin. Dhe sërish kthehemi tek pyetja e parë, tek zoti Vučić dhe tek zoti Rama. Për sa kohë njerëzit flasin dhe ka një mundësi që do të ketë një rezultat i cili do të jetë i pranueshëm për gjithë. Ambasador Arvizu, keni ardhur në Shqipëri 4 vjet më parë, në 10 nëntor të 2010-ës, dhe mandati i ambasadorit është 3 vjet. Ndërkohë prej muajsh ne dim emrin e pasuesit tuaj, zotin Donald Lu, i cili pret që të zhbllokohet situata në Komisionin e Jashtëm në Senat për shkak të mosmarrveshjeve që ekzistojnë atje, jo vetëm për ambasadorin që do të vinë në Shqipëri, por dhe për disa ambasadorë të tjerë. Nuk është se nuk ju duam që të qëndroni, por çështja është kur do të vi ambasadori i ri dhe ju për sa kohë do të jeni ende në Tiranë me detyrë. Përgjigja e thjeshtë e kësaj do të ishte, nuk e di se sa gjatë do të qëndroj këtu. Më duhet të qesh në fakt, sepse sa herë që njerëzit nuk janë të kënaqur me mua, më thonë pse dëgjojmë atë i ka skaduar mandati. Kryetari i Partisë Komuniste ka thënë që ka skaduar mandati. Por kur bëhet fjalë për sistemin
nuk ka një mandat që skadon, sepse njerëzit këtu, njerëzit shërbejnë sipas vullnetit të presidentit dhe unë shërbej në bazë të kësaj kategorie. Dhe ne kemi pasur zgjedhjet të cilat zhvillohen në mes të mandatit më 4 nëntor të këtij viti. Pra, është e marta e para e nëntorit, republikanët kanë rikapur, kanë rifituar senatin, kështu që do të kemi një kongres të ndryshëm kur ata të rikthehen në janar. Tani më ata janë në një sesion në cilin ata janë duke zhvilluar bisedime, kur demokratët janë ende në krye të senatit. Në 2 ditët e fundit kanë konfirmuar 9 zyrtar zyrtar karriere për të bërë ambasador. Sot ishte planifikuar për 34 persona të tjerë. Le të shpresojmë që emri Zoti Luz do të jetë në listë në këto 2 javë në vijim, sepse sesioni parlamentar zhvillohet deri më 12 dhjetor. Di që Zoti Lu është i zellshëm për të ardhur këtu dhe ai mendoj që do të bëjë një punë të shkëlqyer, do ta përfaqësojë vendin mirë dhe shqiptarët do ta duan atë. Le të shpresojmë që Senati do ta konfirmojë atë në kohë. Për ta shfrytzuar pyetjen e fundit, nëse ju vërtet do të largoni dhe nuk do të kemë më një intervistë në studio me ju, ambasador Arvizu, cila është gjëja që do t'ju mbetet në mend, do ta kujtoni gjatë nga Shqipëria dhe shqiptarët? Mendova që do të më bëni një pyetje tjetër. Nuk mund të shpenzosh 4 vite nga jeta jote, veçanërisht në këtë nivel, si shefi i misionit, pa zhvilluar një afeksion të jashtëzakonshëm për këtë vend dhe për popullin e tij. Nëse mund të përgjigjesha në mënyrë të ndryshme, ajo që unë do doja që njerëzit, atë që për cilin që njerëzit të më kujtonin. E di që kam thënë disa gjëra, ndoshta përfshirë këtë të sotme, që kam bërë disa njerëz të pakënaqur, dhe kjo gjë nuk më ka shqetësuar kurrë. Nuk kam humbur asnjëherë asnjë çast në gjumin im prej kësaj, sepse unë gjithmonë jam përpjekur të jemi drejtë dhe i balancuar. A kam bërë gabime? Sigurisht kam bërë, por gjithmonë kanë qenë me një qëllim të mirë. Dhe gjithmonë duke pasur parasysh përfaqësimin e Shteteve të Bashkuara në mënyrë dinjitoze dhe të nderueshme. Pika e fundit që do doja të bëja është kjo, që unë e di se disa njerëz tonë si ambasadorë Shteteve të Bashkuara ti merr një pikpamje të shtrembruar të vendit sepse takon persona të cilët janë të pasur, janë influencues. E di këtë, e dalloj këtë, sepse është pjesë e territorit që mbulon, por gjithashtu duhet edhe të më jepni meritën për këtë, sepse unë jam një person i mençur, sepse unë gjithashtu e fus në faktorizim në analizën që ne dërgojmë Washingtonit, diskutimet që ne kemi me të tjerët. Çdo gjë që kjo ambasadë ka bërë, që nga 2 dhjetori 2010 deri më sot, deri në ditën kur të largohem, gjithçka që ne bëjmë bëhet duke u përpjekur që të përmirësojmë jetën e të gjithë shqiptarëve, të klasës së mesme, të atyre që janë shumë të varfër dhe që nuk kanë një zë. Po, merrem gjithashtu me njerëz që nuk bjen në këto kategori, nuk kanë nevojë të kërkojnë ndjes për këtë. Është thjesht natyra e punës. Por ne kur nuk e harrojmë atë për cilin jemi këtu, për të përfaqësuar Shtetet e Bashkuara dhe të përpiqemi që të përmirësojmë jetën e të gjithë shqiptarëve anë mban vendet. Ju falenderoj për intervistën dhe për gjithë mesazhet që keni ndarë sot me shikuesit e Radio Televizionit Ora News, ambasador Arvizu. Faleminderit shumë, ka qenë një kënaqësi shumë e madhe. Në të vërtetë kam humbur rendin e gjithë intervistat që kemi zhvilluar, por keni qenë një mik e mirë dhe një gazetare shumë profesionale. Gjithmonë faleminderit juve. Faleminderit për ftesën. Përfundon këtu kjo intervistë me ambasadorin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Tiranë, zotin Arvizu, me mesazhe të rëndësishme për majorancën, për opozitën, për qytetarët, për ata që influencojnë cilët do nga krahët dhe sidomos për shqiptarët e vërtet që e duan këtë vend dhe për mënyrën dhe rrugën që duhet ndjekim. Mirë do të ishte që kush e do këtë vend t'i dëgjojë dhe të ecë përpara duke pasur parasysh edhe sugjerime të tilla. Kaq për sonte, natë më mirë.